Të martën pritej që shefi diplomacisë evropiane Josep Borrell të dorëzonte raport me të cilin do të tregonte për hapat që ka bërë Kosova në përmbushjen e detyrimeve për heqjen e masave ndëshkuese që BE-ja i vendosi para një viti. Por ky raport sipas zëvendës kryeministrit të parë Besnik Bislimi pritet të dorëzohet javën që vjen dhe do të jetë pozitiv. Gjatë raportimit në Komisionin Parlamentar për Integrime, Bislimi potencoi se ka pasur hezitime që raporti të dorëzohet në Komisionin Evropian, për shkak se sipas tij disa kanë interesa të shtyjnë heqjen e masave ndaj Kosovës. Do të besoj që njëti do të dërgohet për aprovim në këshill gjatë javës së ardhshme. Përmbajtja e raportit me sa di është pozitive dhe do të do të rekomandohet heqja e masave. Ndërkohë opozita kritikoi ashpër qeverinë që vendi nuk po ecë drejt integrimit evropian e masat janë aktive. Me informacione tjera që masat kanë me vazhdu dhe për neve normal që është shqetësuese nëse vazhdojnë ato masa. Pa marrë parasysh se çka është pezullu, të shqetë tjera ne po dalim kesh, më nga rovet me shkun dakime ndërkomtare, ju ndi kesh, ku ndalë në gjypë, të më thanë që Kosovës me hikë masat, prej vendeve që në kanë njoft dhe në kanë ndimu sot në me fanë shtet i pavarur. Pas raportimit pranë komisionit, Bislimi u përgjigj edhe në pyetjet e gazetarve. Njëra ka të bëj me atë se nëse Kosova do dërgoj në gjykat kushtetuese draft statutin për asociacionin që njëhet si dokumentin ndërkomtari dërzuar më 21 tëtor 2023 në qeveri. Dërgimi këti statut drafti në kushtetuese ishte kusht që Kosova të antërsot në këshill të Evropës. As nuk ka nënshkrim, as nuk ka prëndësi, deri në momentin të anishëm, ka disa adresa që kanë thonë kjo është drafti joni, do thotë ne nuk dërgojmë artikuj gazetash, as opinioni, as draftet të se nuk kanë autorsi, as prëndësi në gjykatën kushtetuese. E sa për marrën e statusit të vendit kandidat për antarësim në BE, Bislimi shtoi se më shumë pengesa këtu janë 5 shtetet mosnjohëse që nuk po lejojnë të arrijet konsensusi për këtë brenda këshillit evropian. Në procesin e hyrjes në blokun që për momentin ka 27 vende antare, zëvendës kryeministri tha se për Kosovën gara nuk është e njëjtë me të tjerët dhe këtë sqaroi në këtë mënyrë. Gara vendeve tjera është për shembull një garë 400 metra në sprint, Kosova ka 600 metra dhe me pengesa.